Më së pari disa informacione në lidhje me procesin e identifikimit elektronik. Sipas informacioneve që ka Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, janë vetëm 142 qendra votimi nga 5199 në të cilat votimi, procesi identifikimi po bëhet manualisht dhe nuk po bëhet nëpërmjet pajisjes së identifikimit elektronik. Për rreth 120 qendra votimi, kjo për faktin se që operatorët nuk u paraqitën në vendin e votimit dhe ose për 40 raste në fakt ne nuk arritëm që të gjenim operatorë për të përdorur pajisjen në këto qendra votimi. Por ajo çfarë është për tu evidentuar është fakti që vetëm në 142 qendra votimi procesi i votimit po zhvillohet në mënyrë manuale, procesi identifikimit. Në të gjithë qendrat e tjera të votimit, procesi i identifikimit është duke u bërë nëpërmjet pajisjes identifikimit elektronik. E vërteta është që kemi patur disa probleme të karakterit teknik. Në fakt në pritshmërinë tonë kanë qenë më të mëdha këto probleme, për shkak edhe të faktit që kjo është një pajisje që edhe gjithë sistemi përdoret për herë në Shqipëri. Edhe në një kohë shumë të shkurtër është dashur që ta implementojmë këtë projekt. Por para në tërsinë vet, nga 5199 qendra votimi, përqindja e atyre qendra votimi në të cilat nuk po zhvillohet procesi identifikimit në mënyrë elektronike është shumë i vogël. Ka patur disa probleme kryesisht më së shumë të vinë për shkak të nivelit të ullët të dijeve të marra nga operatorët, por ka patur dhe probleme të karakterit teknik të vetë pajisjes, të cilat më së shumë të lidhen me printimin. Dhe ajs, pra ajsa mund të dëgjohet kjo këshill dhe kjo rekomandimi im, edhe në rastit kur pajisja nuk printon në mënyrë korekte atë kuponin që vërteton, që tregon pamjen e votuesit kur ka votuar, procesi i identifikimit elektronik duhet të vazhdojë dhe pajisjet duhet të vazhdojë të përdoret. Nuk ka asnjë arsye për faktin që printeri i pajisjes nuk funksionon të mos përdoret pajisja. Ai është një element i shtuar printimi i dokumentit mbi votuesin që ka votuar. Kanë qenë rreth 5700 telefonata në orët e para të mëngjesit nga operatorët dhe komisionet e qendrave të votimit në lidhje me problematikën e PEIT, pra të pajisjes së identifikimit elektronik. Kanë marrë zgjidhje, pra këta kanë patur përgjigje në nivelin e 2200 përgjigjeve sqaruese mbi të gjitha problematikat që janë vërejtur. Dua t'ju bëj një thirrje, në fakt kjo thirrje shkon për drejtuesit e përfaqësuesit e partive politike të cilët kanë antarë në komisionet e qendrave të votimit, që këta antarë të respektojnë rigorozisht ato përgjegjësitë e tyre në raport me procesin e votimit. Nuk ka asnjë arsye që edhe probleme të vogla të karakterit teknik apo procedural ti kategorizojnë si të natyrës politike apo si dhe tendenca politike. Dhe kushdo komisioner apo dhe operatori cili do t'i bëj bisht dhe në rastin më ekstrem në përmjet largimit nga detyra, do të ketë përgjegjësi penale dhe KQZ ka gjithë vëmendjen për të evidentuar këtë fakt dhe për të përcjellë me njëherë organeve kompetente. Kështu që qoftë operatorët, qoftë komisionerët e qendrave të votimit, të vazhdojnë të bëjnë detyrën dhe përfaqësuesit e partive politike në çdo nivel t'i lënë të qetë ata të bëjnë punën e tyre. Sa më qetë ndjehen ata në ambientin e tyre të punës,
aq më mirë do të shkoj procesi zgjedhor. Në ato raste në të cilat pajisja e identifikimit elektronik nuk ka funksionuar mirë ose ka patur probleme, të cilat kanë sjellë si pasojë pamundësinë e zhvillimit të votimit, ne kemi udhëzuar operatorët dhe komisionerët e qendrave të votimit që ata duhet kontaktojnë me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Kemi një numër të pafund thuajse në kuptimin figurativ të numrave të ndihmës për operatorët dhe komisionerët, dhe në rast se do ketë mos funksionim të plotë të pajisjes, janë marrë të gjitha masat që pajisja të zvendësohet. Deri në momentin e zvendësimit të pajisjes, Komisioni Qendror të Votimit duhet të presi sipas udhëzimit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, dhe nëse nuk është e mundur zvendësimi i pajisjes, ata do të zhvillojnë procesin e identifikimit të zgjedhjeve në mënyrë manuale. Të gjithë komisionet e qendrave të votimit janë të pajisur dhe me listat e zgjedhjeve të printuar, kështu që nëse pajisja nuk funksionon dhe nëse pajisja nuk do të zvendësohet, atëherë ata do duhet të kalojnë në votimin dhe identifikimin manual, por bërë kjo jo pa kryer këtë procedurën, edhe në tërsi kjo nuk mund të shkojë më shumë se 3 orë. Në ato qendra votimi në të cilat procesi i votimit dhe identifikimit ka filluar manualisht, do të vazhdoj manualisht dhe nuk duhet që ti rikthehen në përdorimit të pajisjes, sepse kjo do ta bënte vështirë në rast të një procesi hetimi administrativ apo dhe penal të verifikimit të problematikave në këto qendra votimi. Ne kemi në fakt procesi i votimit duhet ta them dhe duhet ta kisha thënë më herët që procesi i votimit ka filluar në fakt në të gjitha qendrat e votimit, por në momentin që ne flasim kemi ndërprerje në një qendër votimi në Lek Bibaj për shkak të konfliktualitetit ndërmjet komisionerëve të asaj qendër votimi. Jemi duke ndjekur situatën për të kuptuar se të çfarë natyre e kanë këtë problematikë komisionerët, edhe do të marrim masa për ta zgjidhur këtë situatë, por shpresoj që dhe ju kërkoj dhe përfaqësuesit e partive politike që të angazhohen seriozisht, më kuptoj që interesi për rezultatin ndoshta predominon, por është shumë e rëndësishme më së pari që të punojnë për integritetin e procesit, sepse çfarë do të rezultati i arritur mbi një proces i cili nuk e ka integritetin e dur, nuk vlen për askënd. Ndaj të punojmë të gjithë së bashku për integritetin e procesit, të krijojmë një atmosferë pune dhe vetëm pune për anëtarët e komisionit, të qendrës votimit, dhe kur është rasti të gjithë së bashku të ndihmojmë ata. Dhe pastaj, mbas orës 19:00, me kuriozitetin e justifikuar të presim për rezultatin. Faleminderit. Ajo që është më evidente dhe më dukshme janë natyrisht mesazhet që përcjellin qoftë kandidatët apo drejtuesit politik. Pasaj kjo çështja e simboleve është tërësisht e interpretueshme, dikush edhe një gjest që mundet mos jetë pjesë e interesit atij që bën për të demonstruar një thirrje për preferencë politike, mund të ketë kuptime të ndryshme, por shumë e rëndësishme që të paktën mesazhet që në të folur të prezantojnë të gjithë, ti përmbajnë heshtje zgjedhore. Në të jemi drejt për drejt, nisë shqipi kryeministri Rama me inkapere me numin 12, dhe Sani Berishën me 2 vishat larë, për ju është shkelje heshtje zgjedhore apo nuk është shkelje? Për mua nuk është shkelje heshtje zgjedhore, sepse çështjet e përshëndetjeve dhe të stilit të përshëndetjes së njerëzve mund të bëjnë diskutime të ndryshme, ka shumë rëndësi ajo se çfarë ata thonë më së pari. Zemi Bashi, a keni informacion se ka ndryshuar
Po, në një qendër votimi ka patur një gatres në një zonë, në një qendër votimi të Elbasanit, dhe tashmë kjo situatë është zgjidhur dhe fletët e votimit kanë shkuar në atë qendër votimi. Dhe nga komisioni qendror i zgjedhjes në komisioni zonal të administrimit zgjedhor, baza materiale për shitje fletë votimit kanë shkuar, por gjatë shpërndarjes nga KZZ-ja në komisionin e qendrës votimit, duket që ka patur probleme. Megjithatë, KQZ ka zgjidhur këtë situatë dhe aty ka fati i votimit për këtë qendër. Jo, nuk do të shtyhet sepse ndërprerja e votimit ka qenë më pak se 2 orë. Faleminderit. Maruam besoj. Se nuk po flisim këndër. Ky ishte komunikimi i Komisionerit Shtetëror të Zgjedhjeve, zotit Celibashi.